Bravo Lenci, hallall vlla, Zoti ta bëftë të mbarë, King. Respekte nga Bakiu dhe unë të përshëndes, vllachko, të uroj shëndet dhe i gjithë të mirat. Po shikoj këtu që ka shumë komente pozitive, ka shumë njerëz që më duan, edhe unë ju dua shumë. Realisht më motivoni për fjalët e mira që thoni për mua. Po ju flas nga dyqani im 500 metra katror modë. Po ju tregoj pak dhe njëherë adresën e dyqanit se ku e kam, se shumë njerëz, do më thënë, shumica e di se ku e kam dyqanin, po ka akoma njerëz që pyesin se ku e kam dyqanin. Dyqani jo ndodhet përballë West Park në qytetin e Korçës, pas pallatit të parë. E pas një dyqan tjetër gjitur, si që shikoni, komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, vetëm hyrjen e pallatit kemi gjitur. Dyqani jonë është i gjithi xham, ka rrugë nga të katërta anët, kështu që nuk keni pse na ngatroni me dyqane të vogla. Veshje sportive Brian është dyqani më i madh në qytetin e Korçës. Kemi shumë gjëra këtu brenda për t'ju treguar. Kam shumë surpriza për ju. Vazhdoni të më ndiqni.